8. Toni Color bën shitjen e tapetave të prodhimeve gjermane me çmime shumë të volitshme. Po jo, po jo vetëm kaq. Te Toni Color mund të gjeni edhe ngjyra, llaqe si dhe vegla pune. Toni Color gjendet në Bregun e Diellit, afër furrës Qerimi 1, në Prishtinë. Për kontakt telefonik në 044 127 291 dhe 044 115 189. Zbukuroni muret tuaja me tapetat e Toni Color. 8. Toni Color bën shitjen e tapetave të prodhimeve gjermane me çmime shumë të volitshme. Po jo, po jo vetëm kaq. Te Toni Color mund të gjeni edhe ngjyra, llaqe si dhe vegla pune. Toni Color gjendet në Bregun e Diellit, afër furrës Qerimi 1, në Prishtinë. Për kontakt telefonik në 044 127 291 dhe 044 115 189. Zbukuroni muret tuaja me tapetat e Toni Color. 8. Toni Color bën shitjen e tapetave të prodhimeve gjermane me çmime shumë të volitshme. Po jo, po jo vetëm kaq. Te Toni Color mund të gjeni edhe ngjyra, llaqe si dhe vegla pune. Toni Color gjendet në Bregun e Diellit, afër furrës Qerimi 1, në Prishtinë. Për kontakt telefonik në 044 127 291 dhe 044 115 189. Zbukuroni muret tuaja me tapetat e Toni Color. 8. Toni Color bën shitjen e tapetave të prodhimeve gjermane me çmime shumë të volitshme. Po jo, po jo vetëm kaq. Te Toni Color mund të gjeni edhe ngjyra, llaqe si dhe vegla pune. Toni Color gjendet në Bregun e Diellit, afër furrës Qerimi 1, në Prishtinë. Për kontakt telefonik në 044 127 291 dhe 044 115 189. Zbukuroni muret tuaja me tapetat e Toni Color. 8. Toni Color bën shitjen e tapetave të prodhimeve gjermane me çmime shumë të volitshme. Po jo, po jo vetëm kaq. Te Toni Color mund të gjeni edhe ngjyra, llaqe si dhe vegla pune. Toni Color gjendet në Bregun e.